Ky serial mund të sohet nga Luxmen Prishtin, Malra nga Zvicra. Se më thuj se këm dit! Ja të një mësëm hajde këtu me më thonë për mi hanë qeni të pullat! Për ti hanë i pullat! Se që të farë pun e ko! Qka të shaj me dy kom të ecën tokë i hanë! Që zdenaj! Qërë i here! Valoj ti nëzo pullat edhe i here! Që të të më hino bërë? Valoj vetë këm i ti shëtu! Jo me që zderohë naturë vetë! Kuku zëtë ma të pulla, ani dorsme kër ma ka bo dorsme, tri dit dorsme ka bo. Ta mërë mene shfarnushe ka morë, shfarnushe bre ki morë, live në TikTok piheke, gjuni lula, lula, lula. Dysh në pa fejki kesh, tri dit ka bo dorsme për ta. A dorohet me kjo shpirtë, edhe këto dru që, një bitcoin dhët me shqit me blje dru. Ai. Qa ki me këto pulla? Po i në pulla t'i gëshi kës mrena në bërë, a i qeni pi han pulla të një pon vinë mu për ma bojnë, po t'i han qeni pulla. Po i hanaj, zdenaj, që? Oj, mashallah t'koft, o kull ki këti si t'lat një mushe, po ma kujtëm babën të një farë vokti, kur delke në pazar që shte me kulitëse dhaj me fitu pare, e nëzëshën ata, ata shkite kësi e nëzëshën ata drisnit, e rreshin, ja mërshin paret, ja mërshin mollin, vikën shpito kojti në rati. E tisat, del punen liri, del shet shlir, e inimon familjes tone, paret mi prun mu, unë e ti rruj, mashallah t'ko, që më pëlqen? O gjyshe, unë e s'jam të punu, unë e kum qitë këto qantën në kolitë se shumë e rronë për me mojtë në shpind. Në shpind? Qantën, pëse ka e niste me këtë qantë? Në shkollë. Në shkollë? A që e të pënua? Jo. A që është me qanë të qitën të shpindi o në këllitë, o djom? Shumë eron. Eron? Jo mërshë që është kjo eron. Kuku. A profesorin e kështi mrena? Avdullah. Avdullah. A ku shumë mrena të? Librat. Librat që ka shtë eron, a? Po dojnë me na thof, min. Po dojnë me na thof, min, me këto librave. Me këto qantave. A mën zaman dikosh kosh është në kulturë të arsimit, a shka mire me këto farë punëve. Ma tja unë e mërë qantat fmive, në i garbut mërë e fmit, pe prej vëzlis fmija shpinde ne, ma unë i nonë që shbën. Lirë këtë farë kolice, hajde me mu. Ja që kena me shku me një vend shumë special, që ti shedet, që dështë një dit e lungë tër, edhe pëse akum njësë për zetë ka me mordë, djali jam në vërëpërt. Kena me shku me marë bashk. A shkojnë a bashk? Po. Hes me shkojnë, unë e thiri më shumë si nga bëjo i ka dek gjyshja. Unë e thiri thëm i ka dek gjyshja. Se ke gjyshe dekin shkollë fillore. De, hajt, shka që atje, shka të heki kolitën në me. O qa po më dhime në pulla atë. Që shaj ke qa po pullën. O që shjep. Oj, ta unë kësha gjemë në i BMW, s'ka me t'im heq. I gjyshe, pse i grusha atë shpejt? Po, për shpejt është i bom, kësht dhe nejtë s'ka dole. He, sharroni, a e tut, po. Por, nevoja. Nevoja? E mova e vugla? E vugla. E vugla? Ke e mërdjoll. Hajt, s'ka bëne dika që atje, hajt. Që dika në qoshe që t'ja bëne. E mëra i rëpërt. Që t'u jëm po për shafimet më të sinqirtat që në salën e dorsma. O, valoj! Shkel... A shke dzeni! E o dzeni nonesh! Po nonesh! Rëpart jam! Hajde! Ubo! Ti dira! Ubo! Hajde! Hajde, bismila! O shke gjeni jam, e djoni jam, e ditë futi, e shëroni jam.
Ti shosh, ata u shëndet u citaun shëndet. Si je? Ai je mirë. Ai mirë. Si shkalove? Alhamdulillah. A pa të dënai, në është aeroplani që shka mirë aty. Kam pagu më aksa non për me. Vjerë, që shi e se nuk më pole heq? Po, e pëse vëshni ashi? A, surpriza kjo, surpriza. Ka e në kofera ta to? E, këm pagu ekstra ata për me orndesa të shpia. A, bo, mirë, bo. Kesh kështë i e me aloj dhoft. Pse? Shumë në që shpëdo këtë vjetë, për këmë të canike me mu, që shko dëshë me ta për kujshikën tem? E, no, më leni këtu e sene, leni këtu e sene, hajde i e së më shpe, ka dole edhe knoshme, rrugës fullëm. Nuse që shi? A e mira e lutë që shpova më falë, zdita me konë po vjenë. Qushme nuk më pove? Shpova, valla që jem plok tash. Hajt mere që to. Lene këtu se, ojnon, ojnon, ajo me qaj orë? Ajo, me BMW. BMW ata? Me BMW ata. Ajde nuk në ama, buje. Nuse moj, e vish pak se durë për më dhomin t'i shka që mjë. Qe sone non se kjo është pak? E ka pëll kjo dërën, e ka pëll kjo dërën. E që që e me shë benusin me vetja, është mujtë e morë pa të atë? Që me lash non pra arsye se a tjenë që non në. O, Allah i ma, dhoj Kosovë. Ira saq, ira klyn, ira zejtin, ira fli, ira dëmë, shë moj zemër. Apo këpëta në gji, flia saq, po ku ko ma mirë se në Kosovë, oj zemër. Ku ko ma... Ku, o, gjithë kënë është ma mirë se në Kosovë, qërë mërë po fleshtë? Qysh, gjithë kënë ma mirë se në Kosovë? Ja, tu i për ti, gjithë kënë ma mirë se në Kosovë, se ti në Gjermani se ki vjehrën, a këtë i ki vjehrën ti? Rëtit këtë e ko vjerën, e ko nonën tem, tukën tem, shpinë tem, kërën tem, këtë mi aty në Kosova është e jemi, oj nonë. Po, po, e ju që. Kosova e jemi, ja. Qishë të të këkër ja ka leo vati me Audi? është pak, oj nonë, është pak, është pak. Në është amë shumë ashtë i trena të tukë, është atje në Gjermani, që është për ditë. Me ditë, me ditë, me fast lane. Po, në se, se, këm njështë të pak ditën me nervozë, po du më të aboj pytë. Ta hoki shpirtin? Ta uzam. Ka këtë që i kiqit gujt? Në nga, o e gji, o e gji. Gji, ma vonë t'jepi, gji, se halo, pashka me ta bjati keq. Vëdala, shumë para nusës për tërë. Hanon, ha. A për shkët dhe në shpirt për të nashe këmë e full diska me nusës? Puh, se dhe një kam të telefonota, dhe biznis, dhe... Telefonota, dhe telebingo, numri 7, fitus për... Gëm nusës. Po fal. Para se me të shtim rana, që t'im 4 zidna, që shtë që A hen live në TikTok? A, jo, nuk është natyren ta me hen live në TikTok. Natyren tone. Qa ka natyren tone? A, po për shambull, one duj gifta. Qka gjun? Gifta. Në TikTok ju gjun giftere je? Po. Si në live vich gjun gifta? Oho, ta o zhavre. Vish pak, se kom dhe këshike. Uaj, shefki! Nusja jam e të koka giftere! Jëse i jotja që të rinë të natën live, që kjo pja që të katë elefonti nusës të onë në ftyrë, a më shpëdo me gjujt Leona? E tu i në ishe, tu i kopja zemë. A po do me gjujt trena? I kse për të shkill treni, po ta shkill treni nusë në shefki. Bravo ta unë kja zemë. Po më pëlqeshe, qëtu po më pëlqeshe, shtë pas ta me posë shoqe, a ma nejtë anë zi jetën po të komin pësë. Nuse ka këtë mirë. Olle, olle. Shumë bukur, shumë bukur. Nuse, shenë shpita une. Jo bash, po qashtë e dyqysht një. Shumë bukur, shumë. Po mëlqen shpia në unë. Po mëlqen shpia jeme, që e këm lonë. Shumë e bukur. Qysh? Po mëlqen shpia jeme, shumë e bukur, pas ke i disë. Po mërështë, shumë. Shpia jeme kjo. Ti ara unë i pites, se jo t'ja uhim bret krujna, bret kujni u rritë. Tash që shpeshe të në kjo shpi është e jemja. Që kjo shpia për bol e jemja. Qajo që atje e jemja. Qyto tukë, qyto për rrëth që pëshe livodhi. E jemja. 3-4-5 është të të kire. Beve Audi, të mijat. Pse? Kom fitu pare në bitcoina. Jumë bo milionire. Do pare në mënu me mi hup. Dhe i kom shefi kom bu të mijat. Kështë që rumni shëshyt e bolit. Pyo ka gjej drejt që une pare. Kom jetoj edhe vet. Duhini me më këshyrë. Ju, më stani, në nëmë, se na dujna, si me pore, si pa pore, na kena me dosht, e në nëmë. Stani, në nëmë. Ma i mirë, ja. Atë freksha për të mirë, edhe në ti për du, o si nënë në tamë. O kena me të nejtë goti, o
Para dyrës këna me dojtë. Kse, para durve. Pa hello. Për tjesë, është para durve, nuk këna me të mojtë. Për gjithë për shqitof. Në Gjermani. Në Gjermani, për. Shqiptor ke dojtë se që për dërnjitë, se më duke t'jë në lëkëta e në daltë atje, e në të romë në Gjermani. E të një ne këmë gjithë rrugës. Kalzaj, kalzaj, bebë. Qëtë më gullë qështë. Kalzaj, bebë. Me ditë historinë që shenani. Përveç në për du me ditë, në që shka du me ditë, për që shi fërta. Bebë. Bebë, bebë. Po, bebë prej dashni, si thëmë një tjetërit. Që se duhet një tjetërit në shorë? O, shorë, nga poshtë, ma dhe Allah, më shi thuj bebë djallit, 2 metra djallit. Ani ti thuj se e bukër, më shmi thuj gjallit bib, e kohen në këtë, shkelzen, bënd mirë ta këm ljonë. Valet për qafu, në kalon, shkelzen e këm ljonë në minune, më shmi thuj gjallit bib. Ama o shkelzen i thuj në krejt, unë i thom bib, se veqën i thom? Për ti mund është me thonë edhe aklo matër i kirit, po shkelzen e kohen në, po? E vërtit është, Po, unë e kështu normal dajnë për diskoteka, knoc, na, njëftonat qështu me njerës, kom bizneset mijat. Këj shkuar me një qoshe që atë, ta një thosh, hajtja pash do zingjira dhe sene. Si dijet është, nështë ta, na prinë fati, po që, ta është jena bashk edhe jena shumë të umëtër. Kitë ljo për në temë për zingjira, hopëti. Hëtë që të këni, na? Disa i mirë është, beba. Pa filter, pa filter. Në diskoteka shko, na? Po, që ako t'je që? A shkë në shi... Kërë mu? Ko me t'marë osa drita t'ja, ndi që shknaqër sa qika. A disa mirë vesh na, o pam, po. Sa qika, që po më vimu marë për qika në dresë kretik? Jo, edhe do bura janë. A disa bukur vesh na, po. A shëtë na. Po, i kam do fustona... Gjatë t'i qëtë. Sa mirë më brinë. Faj trupe, kam më sëmë këqër që tash. Beb, që që t'ja nënës një kofë me rasi Gjermanisa, pëtin që e këna pru Gjermanisë, një kofë me jakë në shpjetë e nënës ta me. Që për t'ullam për t'a qësë qatë kofë, kësi kofë kër njëtën t'onë e s'ke pjetë. E vërtit. Që bo, gji? Që bo? Vesh, nëmë se pështë, më në mërë kati lesh! Që ke pështë ke kënë në diskoteka? Po, anë... Te i kopë në Haram! Qëtësavë, se qështë është jetë asodit të ojnon. Qështë mu shë me gjithë një matë mirë ti. Po ka të ali ojnon, se jam rahatu me të ojnon. Që qërë e rahatu ti? A din qëfar guje e ko. Më të arrosi gërështë gujeshën e ty të arrosi. Gjithë ju vëdjem me të mi qëtë ojnon, se ju kam bo për dalica. Po kush kam bre gjithë ato bre... Ullë më mprehen. Ullë më mprehen, si ty në herë se më ka marë mollë. Rikola. Kamera më shëtë, shoka. Po që e tash cilë kamerë është. Ullë më mërë mprehen se më ka marë mollë me të po. Që shë gunim ka me të thotë pa mullë kërkush heq. Oj, nënë mërë mërë me në punë e këshë kësha e nënë. Nënë mërë më ki, 100 vjetë i mi bo, nënë ki. Ullë më mprehen, ullë më mprehen. Po lërë, hata ukshë, luqit, ukshë, ullë e birë, ja. Unë shë që të kamerë e ty. Të pashka rritë. Që shashtë këm po, kur të përkënë që atë qështë të para se me shku në shkullë, ti u knaqë, ma bëshin nënë. Kur bërë që i të po kështu? Oj, gore, dhe që me nënë dhe të kalzova për nënë që e more me në ponë e kështë oj nënë. Për që është me more oj nënë, gjikë është të je. Kështë e ullëm për enë që djallë e kam, si një nënë e për kështu e ndaj fëmiri jo tim, e ullëm për enë. Qysh more për këj ka bëdë vjatët, këj për thmit vjatë u botash? Hajgore dhe gji, hajgore bë, hajgore bëjna me nënë që është... Qaj e tekbe me që gji hec? Gji, ka dalë që kjo është respekt, është kërtej se gjigondi, gji gjiganda, vedet gjigand. Gjatë akon që është të mangu, i reke fmi që shkullë, që shëtuen ma hollë, shëtë gjithë. E guje e ka pa me që a pati është ti një petar, ti si cigare, a pati edhe ish. I pashkë shikëve, e vërtit valoj po, pashat, po djolle kom në këta nushe zdjedin, shtë këm kalzu, djolle kom, e ullam prehen, e ullë është më ka mërë molli për të, me bu muhabet, me të, me kish, me jam këllu që të shërroni të. Bebe shumë ka full për juve, onë pësat a ju du juve shumë. Falimin dhe e shërroj, ka dhe nati dujmë shumë, kallëm ma Shtefa, me fëtër tonë e flejt, shabak shumë, lëkë shkrim telefonit moj. Po e kam një fatë të curës. Po shë kjo po bëdoket, këtë një. Në profil një herë, i dënë të këdhe ka qepin. A për kërgën kofën pak, non. A për kërgën kërgën gjithë, pasha një Allah. Pasha t'lumin Allah, s'kipi kofën ma.
eftëft okull. Keshëm për qeshët e poshtë, ja kofja pijet e nëzit. Qështë morë e ftafit sa ta qita që i të thonë? Ja ish paftuf kjo, une me padosht di me thunë, pru me një kofit, ftëft, eftëv alloj djoli, ja më ne pijet nëzit. Kofja pijet për qeshët, nuk shi qëqit më një tjetë. Haj. Ola së qu në akor. Valoj qare shkipa o qupra ti mu me ma qit kofen tjetër. Qe qa pa thama, pa da me ngri kryt, qe pa ngri kryt. E qa dhe me pe ngri kryt së s'qona me ta qit. Mare qare shkipa o qupra me ma qit i mu kofen shon e pit nxit. Me ma qit kofen për tëm. E nxit është dhe sa ta qita. E ftaft është e nxit. Qe, qe së qu nona, qe oj nona e ma mira. Unë e quna ta shes kofen. Ski nevoj tje po qu me ma qit kofen. Unë e quna e shes kofen gjistam. Sanin ta uzam, malbut. Hajt, shumë për që të... Mere këto, këthe ma shë shpijet, të... E fëgëft, a një theke kafe ma të mire në botë, si shurë e cjopit. Gë qa për tërë... Shtrigje, plovë... Shumë jem shtrigën, e shumë jem e pushtë... Për gë qa për tërë... Më shumë që takti ti mu, para djoli të emë, ko... Më shumë shtime të ashti dore në gujme të këtuj bëthraf, se unë e kom akademin e të pushtres të kryme. Më shumë jetë në qafë. Pa. O, qatë kësha bune, ty më po drëmbret kësha majt. Kom ti kësha vjerë për pjetë krytë të poshtë, a kësha lotë. Qa po thue, momre, momre se ta tërbëlloj lukët e në qurë. Mo shemër të mbif me mu, ej. A, provojna. A, e sigur, më shamë, më shma he, o, shumë ploka. E këmër e shkilmin, që që tu ma hi grushta, o, i shkel dzen. Momre dur. O, bërë. O, bërë, momre, o, non. Ujnon! Bre! Qo bo? Ushti avet më kërë të si bona vitë... Shë gjinë non në shtemë, pa ti që me shindur e ti qatë para qi! Jo, non, shh... Pa më shej, me të majtën! Bo! Me të majtën! Qa e kishtë fort, vijushk, ki me djetë! Shumë, non! Nuk e prejka, obe, pasha zote! Pa te me mora, a ki pak ftyrë te? A ki pak ftyrë? Obe, më kom të qështo, a? Po, ki ftyrë? Mu ma hini. Që që me guë, ka ma që duke. Që, va ka pi guë, e ke? Jo, që cao, se ka ljujtë nga... Kja është e rejë, si dhe në hajkore të Kosovës, kja, vede në kanë qef me ljujtë, është. Bëllbore. Kur ta frotë, më së dhëtë. Me fillim që shtëtë me vabu mu. Mëstanin, ajnon. Mëstanin, se na dujmë. Mëstanin, edhe unë edhe gruja em dojmë. Po të normal, be, apte e dinë që unë gjithi këm dosht, edhe familjarët e tu gjithi këm dosht. E vërtet, më stalin e nënë, se na dojmë, atër, të edhen për mu e nënë, të edhen, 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 po që të gishtë në kryti, që të gishtë në kryti, ku e lo nënën tem, me mangutës kësh nusja. Qikja? Pa të nënë, a vedin qysh? Ishte moment, A dhe më tënë, se vishë kjo më ka rritë se bobën, më ka mytë rrima. O një më rritë jetim, dhe me thonë ven që me më rritë nona mune, e ku më rritë nona në gjia, ku pëtën? Këm ka jep mu gjie, krej. E vërtet, beba, e vërtet. E me që t'fjallin bebi, e dit, mu kini bo si omari, si a i një pjem, bësh që është si fëmija. Kësh është omari dhe gji? Omari është një pjem, është djoli vlautan. Jët? Po. Jë, një pi jem? Po, jë, një pi jem, ju, një pi jem i bjen edhe një pi jetë me po, shako në që. E te që aki, Ogji? Ogji, një pi në tanë edhe në nep. Po, tash, vish pak se tri një pa në dolin që të, për një nep jem të full. Një pi në tanë, ku hinë e betin hisën shpis tanë, hajtë që atje. Vish një sekund. Ku hinë, ti sajrë dhe bo në nep o morin. U, duhet breza, ti me bo nep o morin. Unë me shabonin, e dente. E vërtet. Babën tërë, e këna bëshën fëmi. Baje gjithë fëmi. E vërtet. Me tam, shkena ditë, më nëllë, po, që shkena ditë? Shka po shkën për dira kësi shene? Tosh, i dhe shene. E vërtet. Një unë për vlasnive tu. Një unë për një shene zhdiso i bin. E, është djoli jam. Së vërtet. Qaj djoli jetë jetë në qatje. Qaj i ka dë fëmi. Një unë për fëmive është omori, i vogli. A i është më kur një PM, tipi vjen me posh, bajja, ju, bajja në kësi vjen me posh, i vjen e kun, ju, kunat që vjen. Stëp! Ku është omori? O qebe që tu është omori në... Kuku. A që të ke, po që të ke me kulicu në pa ato, me kulicu hecke, ku përshka në shkollë, përshka në shkollë që shtët, hajde me mund, ku në aeroport. Gjyshem ka ka pëshura, shka pëshura që atje, në... E pash në hajru në aeroport, ku... Shirit! E ku më lënë djallin aeroport! Qa nane, pas gëzët. Qo më shkën të marim djallin, qo! Qo e i marim nanesh, në bile shala e ka pëshurën. Hajte. Në që e rriti! Kuku, ku me gjyshja? Gjyshe?
Në pas ka haru këtë, shollam janë ma shpejt. Uj, budalita, më mlonë këtë vetë në aeroport. Kukull.